Lideri i opozitës Lulzim Basha ka mbyllur fushatën elektorale në Fier duke u kërkuar qytetarëve që të dielën të votojnë numrin 6, Partinë Demokratike. Së bashku kemi një objektiv, ekonominë e fortë të Fierit, uljen e taksave, uljen e TVSH-s, financimet për fermerët e muzeqes dhe gjithë Shqipërisë, mbështetjen për studentët, për bitë dhe bijat e Fierit, që kur më pa mundësia ekonomike e prindërve fjerak, mos t'i pengoj për t'u futur dhe mbaruar universitetin. Duhet e do t'i japim fund shpenzimeve korruptive, fasadave dhe palmave, tendrave për zyra dhe për luks qeveritar, koncesioneve korruptive për miqtë e kryeministrit, miliarda euro që i përpi oligarkia dhe që me votën tuaj do t'i gëzojnë fëmijët e Fierit, pensionistët e Fierit, njerëzit në nevojë ekonomike. Nga Fieri Basha ka risjell në vëmendje premtimet e pambajtura të kryeministit Edi Rama, i cili sipas tij shpenzoi miliona euro, por nuk hapi asnjë vend të ri pune në zonën e Fierit. Edi Rama jo vetëm nuk i mbajti premtimet, i shkeli premtimet, por sepse Edi Rama nuk pati asnjëherë qëllim të imbante të këto premtime. Ato ishin thjesht dhe vetëm karremi për pushtetin, për atë që ai ka qef ta quaj timoni. 4 vjet timon i Edi Ramës ishin shkatrimi i ekonomisë, ishin çmimi më i lartë i energjisë dhe i naftës në rajon. 0 mbështetje për fermerët, qindra, mira ndërmarje dhe bizneset të mbyllura në Fier e anëmban Shqipërisë. Më pas Basha është takuar me mbështetësit e Partisë Demokratike në Vlorë, për nga deklaroi se ky qytet do t'i pri Republikës së Re. Republika re dhe planim ekonomik nuk do të sjellin mrekulli nga qielli. Por unë ju jap fjalën se është plani që do t'ul taksat për Vlorën dhe Vlonjatët, që do të sjell për si përmarjen e vogël, heqjen e kularit nga qafa, që do të ul çmimin e energjisë dhe eliminoj taksën Rama, që vetëm me ullin e TVSH-s do të çliroj 400 milion euro në vit për familjet shqiptare dhe konsumin tuaj. Basha ka sulmuar kryeministrin Edi Rama se pavarësisht se ishte i pari në listën e kandidatëve për deputet në Vlorë, nuk bëri asgjë për këtë qytet. Ka kaluar një 4 vjeçar që kur i pari i listës së Vlorës për rilindjen erdhi dhe ju kërkoi votat. Vlonjatve krenar, vlonjatve shpresë plot për të nesërmen. Vlora sot lëngon për punë, lëngon për gjën më elementare. Para se të vijan këtë miting, më thanë thuaja shqiptarëve se Vlora ka 3 javë pa ujë. Është e vërtet apo jo? 3 javë pa ujë! Turp të kesh Edi Rama, edhe ujë nuk e sodhe do të Vlorë. Por e denigrove këtë qytet, u bën 3 vite, 3 sezone turistike që Vlora nxin në vend që të zbardh, sepse nuk e mbarove që nuk e mbarove të shkretën lungomare. Basha u ka premtuar Vlonjatëve se do të aplikoj taksat më të ulta në rajon. Qeveria do të paguajë stazhet për 10.000 të rinj e 100 milion euro do të jenë subvencione për bujqësinë.